Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Vëmendje, mos e konsumoni majdanozin nëse vuani nga këto së mundje. Majdanozi është i sigur të kur konsumohet në sasit të moderuar në gatimet të ndryshme. A i është i sigur që të rritet edhe kur merë një ilace. Ka disa njërës që majdanozin mund të ke në problem dhe atyre të shkaktoj alergji në lëkur. Ndërsa konsumimi majdanozi në dozat larta nuk është i sigur, pasi mund të shkaktoj efektat të tjera anësore, si anemia dhe probleme me veshka. Gjithashtu, vaj farave të lullet djelit i aplikuar në lëkur, është i pasur pasi mund të bëj lëkur më të ndjeshme ndaj djelit dhe të shkaktoj e puqrat. Jo nuk duhet të përdorni majdanozin në këto raste gra shtatë zana dhe ato që ushqenë fëmijën me gji. Majdanozi në ushqim është i mirë, por nëse mere në dozat të larta si ilaq, është pasi i pasigur që do nëse mere gjatë shtatë zanis. Majdanozi është përdorë për shkak të problemeve të lindjes duke shkaktuar aborte dhe mund të nëzisë ciklin mestrual. Përveç kësaj të dhëna shkencore të rëgojnë nëse marja e Antajin, një produkt bimor që përmbajnë majdanozi, gjatë tre muajve të para të shtadzanis rritë rezikun për defekte serioze të lindjes. Nëse jeni shtadzan, njaftoni vetëm me përdorimet të majdanozit në ushqim. Sa i përket ushqyërjes me gji, nuk djetë shumë se sa i sigur të shpërdorimi majdanozit. është i mirë që të përdoret majdanozi vetëm në ushqim dhe në dozat të reduktuarat. Në rrasë që vuani nga diabeti të regoni të kujdeshëm me përdorimin e majdanozi. Majdanozi mund të ullë nivelin e sheqiri në gjak. Kontrolloni shenjat për nivellet të ullë të të në gjak, si që është hipoglicemia. Dhe monitoroni sheqiri në gjak në mënyrë të kujdeshme nëse keni diabet për para se të përdorni majdanozi. Në rrasë e vuani nga edemat, duhet të qëndroni urgentisht lark nga majdanozi. Egziston frika se majdanozi mund të shkaktoj mbedje të sodiumit ose të kripës në trup, duke rritur kështu rezikune e edemave ose mbajtje së ujt në trup. Në rase vuani ose keni së mundje të veshkave, nuk duhet asesi të përdohë një majdanozi. Mos merë një majdanoz nëse keni së mundjeve të veshkave. Majdanozi do të përmbajë substanca kimike që mund të përketsoj në së mundje të veshkave. Majdanozi mund të ullë nivelin e glukozës në gjak dhe mund të ndikoj dhe kontroli shqeqerje në gjak gjatë ose pas procedurave kirurgjikale. Naloni se përdorë majdanozit të paktën dy javë pas i keni planifikuar një operacion. Doza e dure majdanozit varet nga situata jua. Doza e dure majdanozit varet nga disa faktore, si mosha e përdoruesit, gjëndje shëndetësore dhe tira. Aktualisht nuk kam jaftu e shëndetësore për të përcaktuar dozën e saktë të majdanozit, por mos haroni se produkte naturale nuk janë gjithmonë të sigurta, prandaj doza e tyre ka shumë rëndësi dhe nuk duhet të teproni me përdorimin e tyre. Majdanozi mund tjeti sigur kër konsumohet në sasi të moderuar dhe në gatimet të ndryshme. A është i sigur për të rriturit edhe kër të meret si një medikament mjaftimir. Të, të disa njërës, majdanozi mund të shkaktoj allergjinë në, në kur. Nëse konsumoni majdanoz në dozat të larta, problemet e shëndetit do tje në mjaft të rënda pranda ekspert ekspertë të këshiloj në përdorimin e ti në moderim dhe asë njerë në dozat të larta. Majdanozi është njerë zë pasur me shumë lëndur shqyese, por kur konsumohet si lëndë, rritë për e këtyre mineraleve dhe të vitaminave. Nëse do një të pini një gotë me lëngë, do ju të edhe përfitimet që do të merë një prej ti, gjithmon pa e exageruar dhe duke e përdorur në mënyrë të regullë. Këto janë përfitimet shëndecore të lëngu të majdanozit, në rrasë e përdornja të brënda sasjes së duhur. A i ndihmon kundur ere së keqët të gojës. Nëse vuani nga alitoza ose era e keqët e gojës, majdanozi mund tjetë një zgjidhje dhe mund t'ju ndihmoj. Majdanozi është i pasur me klorofil, i cili ndihmon në neutralizimin e bakterieve duke u bërë që fryma i uaj tjetë me e freskët. Ndihmon shëndetin kockor. Majdanozi përmba nivellet lartat të vitaminës K një lëndu shqyës e thelbesore dhe parandalon frakturat dhe ruan dhe nësi në kockave. Për mirëson të tretje, vaj esenciali majdanozit dhe majdanozit përdoren për trajtimen të qregullimeve dhe simptomave të ndryshme gastrointestinale, duke përfshirë të kostipacionin, fryrin e barku dhe ndjesinë të vjellave. Ndihmon dhe lehtëson problemet kardiovaskulare. Lëngu i majdanozit mbron kundër problemeve të zemrës suaj për shkak të sasive të larta të vitaminës C, të vitaminës E, beta-karoten dhe antioksidant të ndryshë. Radikale të lira neutralizohen duke ullur reziku në zhvillimit të sëmundjeve të zemrës. Gjithashtu lëngu i majdanozit është një burimi miri folatit, një element kimik që kundurve pronë me prapjen dhe efektet e molekulave të homocistinës, të cilat mund të shkaktojnë në dëme të konsiderueshme në enët e gjakut. Njerëzit që pinë lëngë majdanozit në mënyrë të regullt janë më pak të prirur për atak ose sulm të papritur në zemër. Majdanozi mund të përdore gjithashtu për trajtimi në njësër problemesh, por gjithmon duhet tjeni të kujdes shumë dozën dhe përdorimin e saj, pasi nëse e të proni, përfitimet dhe ti mund të kthehe në dëme. Majdanozi në vendin tonë kultivohet ku do në si përfaqe, por gjithashtu a i mund të sjedhë përfitimet të ndryshme si njerë zëmjaf të qmuar për organizmi. Kohë dhe fundit a i mund të përdore të edhe në trajtimi në disa problemeve. Majdanozi ka përmbajti të pasur kimike të shumëllojshme. Përmban proteina, karbohidrate, yndyra, lëndë minerale dhe vitamina. A i mund të përdore gjithashtu edhe si një lëng mjafti mirë në shëndet. Majdanozi, studimet e fundit e kanë të reguar se për masa si të madhe të proteinës në krasi me kulturat e tjera të familjeve ku bën pjesë, selinoja, kopra, karota e të tjera. Proteinat e majdanozi janë të treqme në ujë dhe të asimiluar nga organizmi njerë ju. Në përbërje të proteinave janë përcaktuar edhe glutamin, arginin, prolin, element të tjerë dhe disa për e tyre janë aminoacit të pasë vëndësuesh për organizmi. Majdanozi është të mjafti pasur me e që në farrat ari në deri në 2.7%. Majdanozi ka në përmbajtje element të ndryshmë të kriprave minerale, Gjetë e ditë frez këta përmbaj vitamina dhe provitamina. Veçanër jeshtë shumë vitaminën C, provitaminën A, vitaminën E, si vitaminën B5, B6, dhe si pas disa autorve, 30 gram gjithë e majdanozi plotësojnë nevojnë ditore të organizmit për vitaminën C dhe vitaminën B6. Gjethet përmbajnë sasi dhe të konsideruashme të klorofilit, por mund të përdore në mënyrë sistematike edhe për problemet të ndryshmet të shëndetit. Në mjekësin populore, Majdanozi përdoret për trajtimin e disa problemeve. A i përdoret si një mjetë për të larguar gazrat që në kohët e lashta është përdorur si diuretik. Dhe që në si një pregatitës shmjafti mirë edhe në recetat të ndryshme të gatimeve të shishme. Rezultatet të mira janë arritur edhe në trajtimin e disa problemeve të brëndshme, si për shumë u ciroza hepatike. Në këtë rast të sëmurve u jepet pregatitja me gjethet ose rënjit e majdanozit në raportin një me Majdanozi ka shumë përfitime për organizmi, por mënyra se si e përdoni është shumë e vlefshme për të mbajtur atë në në kontrol. Në rrasë e doni të përfitoni për ti, zgjithni që ta konsumoni brenda normave dhe as njërë të mos e exageroni dhe nëse vuani nga të probleme që folë me erët, mos e merni. Majdanozi përmban minerale si kalcium, hekur dhe sulfur, Majdanozi është një bimë mjekësore nga më të mira në shëndet dhe mund të pregatitë në recetat të ndryshme të ngatimeve. Majdanozi i bën ato më të forta dhe parandalon formimin e gurve. Kjo bimë e shëndechme i pastron veshka në mënyrë naturali nga toksinat dhe substancat e dëmshme që kërcënojnë në shëndetin e tyre. Në këtë video të mësoni më shumë për tre receta naturale që ndihmojnë në pastrimin e veshkave nga toksinat dhe substancat e dëmshme. Lëngu i majdanozit është i mirë për shëndetin e veshkave. Ju mund të apërdojnë atë në formën e një qaj ose mund të apregatis në recetat të ndryshme. Zgjidhja se si përdojnë i majdanozin ka të bëjë shumë edhe me elementën vital që a i do t'i ofrojë organizmit të njeri. Pra na i mund shmuroni të apërdojnë në mënyrën e duhur. Informacione në këtë video ka në përqëllim që do plotësojnë të mos zhvëndësoj në këshilën nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit shëndetësor, Dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj të gjitha përdorimet të mundshme, ndërve primet efekte negative në shëndedin të uaj. Pas i ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bunit like dhe ta shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtet uaj.